Par, hapi i dytë. Në fillim ishte vendosur në kuvendin e 11 dhjetorit që nuk do ketë persona që përfshihen automatikisht për shkak detyrës. Deputetët do garonin me gjithë tjerët. U vendos që deputetët të përfshihen automatikisht në Këshillin Kombëtar pa garë. Edhe ky është një hap drejt bashkimit. E dyta, zoti Berisha shkoi në zyrën e zotit Alibeaj, ku ishte edhe zoti Bardhi. Po ta marrësh qoftë se do ishte triumfalizëm, ai nuk do shkonte në zyrën e tyre. Për staturën politike, për faktin që kishin fituar zgjedhjet, shkoi dhe i tha, ti je kryetari i grupit, mbaj mendimet e tua për grupit, duhet të funksionojë dhe partia në bazë rregullave votës dhe gjithçka e tjetër. Por ti je kryetari i grupit dhe mbledh grupit dhe le të funksionojmë si një. Këto nuk janë qëndrime triumfaliste, këto janë qëndrime vullnet të mira. Shtyem zgjedhjet, i përfshim dhe deputetët automatikisht dhe i dham legitimitet zotit Alibeaj edhe pse përfaqësonte pakicën. Në 6 mars, a ishte me pjesën që mori pakicën. A mund të shtyej më shumë? Ne i shtym. Pas ka qenë çështje për të shtyrë dhe një muaj tjetër, atëherë ku jemi? Të marrim kohën dhe kufizimet e kohës dhe besoj gjithkush që na ndjek e kupton kufizimet e kohës. Kemi zgjedhje lokale, Partia Socialiste është futur në një proces përgatitje, ne jemi në opozitë, nuk mund ta humbim kohën, duhet të kishim prirë protestave, thirrje shoqëria civile protesta, për shkak të rritjes së ndjeshmëve të çmimeve të ushqimeve, të naftës dhe mungesës masave nga ana e qeverisë. Ne duhet i prinim protestat, ne nuk ishim gati. Pra, kriza e rënd, zgjedhjet që janë në prag, kërkojnë që ne të jemi të organizuar. E dyta, zoti Alibeaj dërgoi në gjykat çështjen e zgjedhjeve në parti. Edhe këtë e bëri pas një tagër. Kë mlodhi, as grupin parlamentar nuk mlodhi. Ai nuk ka tagër ta marrë këtë vendim. Një parti i zgjidh çështjet me vot, me shumicë. Ta çosh në gjykat do të thotë ta çosh te Edi Rama. Dhe kjo nuk është një veprim vullnet mirë. Pse para gjykoni donë që thoni e ta qosht në gjykatës sigur ta qosht e Edi Rama? Sepse donë Rama gjatë 10 ditëve të fundi donë ka ndërmarë një sulm frontal kundër drejtësis, sidomos kundër spakut, po donë drejtësis në tërsi. Atëherë, kjo është një fakt i pranuar botërisht, fakt të cilin e parashikoi Komisioni i Venecias kur ne quam reformën. Dhe tha, kjo reformë do krijoj kaos në sistem, dhe do krijoj mundësinë e kapjes nga qeveria që bën reformë. Dhe ndikimin më të madh, unë nuk po them që çdo gjyqtar kontrollohet nga Edi Rama, por nëpërmjet vettingut dhe ky sulm që i bëri Spakut ishte presion ndaj gjyqtarëve, presion i hapur ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve, si atyre që kanë kaluar vettingun, si atyre që se kanë kaluar, dhe partit nuk krijojnë gjykat, partit krijojnë nga antarët dhe votuesit e tyre. Dhe zhduken kur nuk kanë antarë dhe votues. Shumica është e qartë dhe çuren në gjykat është vetëm për të mbajtur gjallë në mënyrë artificiale një konflikt që nuk i intereson as demokratëve, as shoqërisë shqiptare, se shoqëria shqiptare do një opozitë për balancuar qeverinë. Në këto kushte, kur çështja ne kemi kriza që duhet i prim, çështja çohet në gjykat, të zgjasim dhe këtë proces brenda nesh, ne nuk e shërbenim asnjë të mirë. Kjo është arsyeja pse ne e shtym vetëm 5 javë. Ne e shtym. Por jo 2 muaj, por e shtym 1 muaj e gjysmë gati. Çfarë ndodh nëse gjykata e apelit po të them me mënyrë divulgative i kthen vulën kundërshtarëve brenda PD-s të zotit Berisha? Ky do ishte një vendim flagrant në shkelje të ligjit të vullnetit të shumicës që është shprehur tashmë në çdo nivel, si brenda partisë në 11 dhjetor, kur u mbush ky stadium i madh këtu, si dhe në zgjedhje politike me 6 mars, ku përveç antarëve të Partisë Demokratike votuan dhe votuesit.